kun, po ideja ka qenë me ble ko, edhe me kriju trazir. Do më thonë, na jemi, shikoni, me marveshe parashikohet që zgjedhjet të mbahen kur përfundon vera. I bie në fund të shtatorit ose fillim tetorit. Efektivisht, atëherë jemi një vit në krizë. Pra, kemi një vit krizë në veri, edhe në fund që kemi, kthehemi të zgjedhjet. Këta jo ndërmarja madhe për sovranitet, paska qenë një farse madhe, paska qenë kur farse sovraniteti, e për më këthy të zedhët. Po na tu kemi qenë. Dhe ta shti, lista sërbska, mes gjas, kompromiset që janë bërë, edhe nga jo përgjimet që dole në dialogu i këndshëm që kishin me shefin e grupë parlamentar, do të kthej dhe do të marrë pjesë zedhe, ja pra jemi këthy në pikën zero, tu kemi i nisë. Pra me të më avantur, po e qënë e këta? Absolutisht, pse është bo kemë veri, se du ta shpikëm këtë. Në kriza në veri kanë dhëtë për dy arsye. Për shkak, se kryeministri Kurti ka pas frik me implementu jo më asociacionin, po autonomin që i ka nënshkru në orë, autonomin, sot e pranuan, këtë dhe da implementojnë pika fundit, thështë që pole dhe të zbatojnë zdonen të marveshës, e pora dhe dyta pëse është boveriu ka qenë për me mbulu deshtimin katastrofal në zdo sferë të jetës në Kosovë. Këtu dy qëllime të Kurtit në veri, Kurti ja ka dollë të i realizoj të i shty për të pak të një vetë. E vërtit, ja ka dollë. Të mashtroj opinion të më. Është shkaktuar dëm i madh dhe ja ka dalë që për një vit të krijoj trazira, të mbuloj dështimin e mbrenshëm, të shtyje themelimin e zajednicës në veri, tash sot e kanë nënshkru. Edhe një herë, Kurti me këtë marveshje pranoj zajednicën. Ja ju lutëm ledzojë një komunikatën, e keni në fundë, polet dhe akordohet zbatojnë që do njëndë marveshjes. Një nga njëndë marveshjes është zajednica. Dhe zbatimin aneksit e saj. Fakt, do të bëjë, pika 4, do të ftoj dy kryen negociatorët në Bruxelles me synim për finalizimin e planit të sekuencimit për marveshjen drejt normalizimit, pas të cilit do të filloj zbatimi i të gjitha nejneve të marveshjeve. Dhe veprimet e si përpëmendra, pra që do të thonë për me bo sekuencimit që do të thotë me shpjegu për njerëzit, do me thonë me marë, me thonë këtu nejne zbatojnë këtë fazë, të në këtë fazë, të në këtë fazë. Ato t'jeni sigur që kanë bërë realitet. Krejt kjo është bërë për me i kasaj, për me shmonë nga saj, me shpresën që mundet me shty. Më tutje nuk ka mujtë me shty kryeministri Kurti, ja kjo ka qenë, dhe më thonë, krejt loja politike, kjo e marveshje e sot e zbulon krejt këtë si përmari politike. Me mshef pro zajednicën, një, dhe me mshef dy dështimin kolosal në politike. A fshehet, a fshehet? E ka fshehet për nën muj, me propagandë. Ja u zbulu atash. A ka më fshehet pas kësaj? Êshtë e pa mundur të fshesh, sepse është të shkruar kjo. Por unë nuk mendoj që komunal me kaqë propaganda qeveritari. Ju po të pysë një nesër, kanë me gjithë një shpjegim, tjetër që se beson askush. Vetëm ata shërbejen me një propagandë që la është pa kuptim, të më thonë. Vete zote Gruda, a nuk të duhej të arrihe një dakordim me ndërkomtarët, pasi u po se kërkesat ishë në vazhdimësi të njejta, pra duhej të kishte një dakordim në këtë situatë që erdi, sepse Kosova filloj edhe të sankcionohet nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pikrisht për shkak që kryeministri Albin Kurti nuk lëviste, nuk e bëri asnjë hap. Kjo është një lëvizje e kryeministrit Kurti, karshi kërkesa ndërkombëtarëve, apo jo? Është një lëvizje, por është problemi ky, ajo që thash fillim. Nëse ti për 9 muaj, 10 muaj e dobson pozicionin ton negocius, edhe në fund të pranon marrëveshjen, kjo është një dëm që i bëhet shtetit Kosovës. Por 10 muaj, 9 muaj, kryeministri Kurti ka qenë në konfrontim të hapur me Shtetet Bashkuara me BE-n. Pra ju thoni se marrëveshja duhet të bëj me ndërkombëtarët, vetëse nuk duhet të bëheshin veprimet paraprake. Duhet, shikoni, na kemi thonë, çdo veprim veri duhet koordinohet me ndërkombëtarët. Çdo veprim veri duhet koordinohet me ndërkombëtarët. Por të koordinohej me ku? Mos presës të marrësh sanksione, të dobësosh pozicionin tënd, të forcosh pozicionin e kundërshtarit edhe të bësh marrëveshje, sepse në atë rast ti nxjerr minimumin e ne do të nxjerrim maksimumin nga këtu. Kështu që kjo është me nxjerr minimumin. Kryeministri Kurti me këtë marrëveshje tregoj që kritë kjo ka qenë një avanturë politike. A thosht ai që s'ka kthim mbrapa për zgjedhjen e veri? Ja kemi kthim mbrapa. A thosht ai që s'ka tërheqje të policisë? Ja kemi tërheqje. Vetëm 25%. Pikën e dytë lexohet, lutem. Vetëm po dua të lexoj edhe diçka tjetër. Kur jemi tek policia, juristi i njohur Ehad Meftaraj ka shkruar kështu thotë, për pasojat për Kosovën pas kësaj tërheqje të qeverisë. Thotë, nëse deri sot FSK-ja është dashur të marr lejen nga KFOR-i për të shkuar në veri, nga nesër policia e Kosovës para ndërmarrjes së çdo veprimi duhet të koordinohet me KFOR-in dhe EULEX-in. Pajtohem me Ehadin absolutisht. Pra ka edhe diçka tjetër më shumë për të kësaj që tash policia duhet të marrë. Po pra, fakt, pajtohem absolutisht me Ehadin. Do të thonë, edhe policia tani duhet të marrë lejen nga KFOR-i për të shkuar në veri. Nuk ka qenë kështu. Është kjo në kuadrë kësaj pikës që thuhet se do ta vlerësojnë gjendjen e sigurisë, thoni. Se thuhet do ta vlerësojnë bashkë gjendjen për me ulë në 25%. Edhe operimi me shifrat tash fillim 25%.